Një grup të rinj të qytetit të Durrësit kanë tërhequr vëmendjen e publikut drejt një problemi i cili është prezent prej vitesh, por që nuk gjen zgjidhje. Përgjatë rrugës Taulantia, themelet e hapura dhe të braktisura të një pallati janë kthyer në moçalishte, duke u shndërruar në burim të rrezikshëm dotje. Për më tepër, që fare pranë kësaj grope, gjendet edhe një shkollë nëntëvjeçare ku fëmijët kalojnë aty çdo ditë. Duke marrë shkas nga ky problem, i ngritur disa herë, veçanërisht nga banorët e lagjes, të rinjt i kanë kujtuar kryebashkiakut aktual Vangjush Dako, i cili është përsëri në gar, premtimet e pambajtura. Madje në mënyrë ironike, ata kanë kryer edhe një përurim të kësaj grope, duke bërë analogji me punimet për ndërtimin e pishinës, të cilat sapo kanë nisur. Dhe sot ne po inaugurojmë pishinën e famshme të Dakos, pra pishina e ndotjes. Në fakt ai po bën një pishinë nga krahu tjetër, por kjo është pishina e tij e vërtet. Pra këtu sipër është dhe shkolla. Dhe janë mbi 1000 nxënës që studion aty dhe marrin dije, por këtu është realiteti tjetër i hidhur i gjithë qytetarëve të Durrësit dhe ne duhet të reagojmë. Rinia radhë parë duhet të reagojë. Dhe pas rinis gjithë qytetarët e Durrësit duhet të veprojmë. Pra në 21 qershor ne do japim vendimin final, rrëzimin nga karriga e kryetarit bashkisë Vangjush Dako